Të mërshme do ishte ta kishim pritur e varë. E të mërshme do ishte ta kishim pritur e varë. Ose të ishim ne më të pak. Ja ta përfshijmë edhe avokatin, ju lutem. Avokat, tani vendimi i fundit është që çifti duhet të mbajë 5 metra distancë nga njëri tjetri. Flas për vendimin e gjykatës, i dhën vetëm pak minuta më parë dhe princi kur të takojë fëmijën duhet të jetë pranishme dadoja. Atëherë gjykata e shkallës së parë Tiranë, dhomat civile, sepse urdhri mbrojtjes gjithmonë gjykohet nga gjykata civile. Në rastin konkret, pala e paditur edhe paditësi do të mbajnë distancë njëri me tjetrin, por duhet kemi parasysh që ky urdhër mbrojtje është i menjëhershëm që palët të parandalojnë të kryejnë ndonjë vepër penale apo dëmtim fizik njëra tjetrës, por brenda 20 ditëve nga dita kur është lëshuar ky urdhër mbrojtje, pra i menjëhershëm, palët do të rinë takojnë përsëri në dyert e gjykatës për të vërtetuar nëse kemi të pasur me një dhunë normale, pra kemi të bëjmë me fakte konkrete që kush është fajtori i kësaj ngjarje dhe të rishikohet përsëri urdhri i mbrojtjes i menjëhershëm nëse do të vërtetohet brenda 20 ditëve. Në seancën që do të zhvillohet, gjykata mund të vendosë dhe akt ekspertimi, pra psikolog, cila nga palët të është dëmtuar, kush është viktima reale kësaj ngjarje. Gjykata përsëri mund të marrë dhe prova të tjera nga palët, të cilët mund t'ia depozitojnë gjykatës. Duhet kemi parasysh që gjykata në rastin konkret është pasive. Palët janë aktiv, pas të cila nga palët duhet të parashtrojë dhe të paraqesin gjykatës çdo provë që e favorizon atë. Avokat, në lidhje me kujdestarinë e princeshës, e Geraldinës. Jo, nuk kemi të bëjmë në një republikë parlamentare që jemi, duhet kemi parasysh që ligji nuk shikon cilësitë, por shikon fëminë. Dhe konventat tona të cilët i kemi ratifikuar në Republikën e Shqipërisë, në interesin më i lartë i fëmijës, nuk shikohet në rastin konkret, por shikohet në zgjidhjen e martesës, që do të merren edhe ato prova, në rast se kemi dhe dhuna vazhdon. Ju tha do të shqyrtohen të gjitha provat për sa i përket dhunës së ushtruar. Është videoja konkrete, pra videoja në këtë rast që është publikuar tashmë? Videoja është një lloj prove? Incident, nuk kemi të bëjmë me provë. Nga kjo Peru, deri me, më fal, avokat, me datë 21 prill është vendosur seanca e nxjerrjes së vendimit për urdhrin e mbrojtjes. Me 21 prill. Me 21 prill. Okej. 21 prill, jo, mos duhet të jetë brenda 20 ditëve. Brenda 21 mars mos është. 21 mars se ishim fal, okay, atëherë të vëmë një korrigjim, atëherë. Më fal, 21 mars. 21 mars duhet të jetë brenda 20 ditëve, sundet, pra duhet të kemi parasysh edhe këtë. Ligjvendësi ka vendosur një kriter të posaçëm që vërtetimi i urdhrit të mbrojtjes menjëhershëm duhet të bëhet brenda 20 ditëve. Me kalimin e afatit 20 ditëve, atëherë do të thotë që edhe ai urdhri menjëhershëm nuk është. Ajo video që u transmetua ka dhunë brenda, pra mund të cilësohet si i dhunshëm dhe të merret si element? Jo, duhet të kemi parasysh që tani këtu kemi masa paraprake, nuk do të që aty e konstatojmë dhunë. Pra, ne shikojmë që kemi një incident, kemi një konflikt, por nuk kemi të bëjmë me dhunën. Që të ushtrohet dhunë dhe të kemi dhunën reale, duhet thotë që grushti apo personi është dëmtuar nga dhuna e ushtruar. Dhe duhet kemi parasysh që cenimi integritetit fizik i personit ka edhe elemente të tjera të cilët në rastin konkret nuk i shikojmë që ka dhunë në kuptimin drejt për së drejt fjallës, por nga incidenti se cila palë mund të interpretoj dhunën ashtu se të që intereson asajt. Digjoj që është një video e dhunshme, është një video e dhunshme, nuk ka dhunë, nuk e kuptoj. Jo, nuk thashë që nuk ka dhunë. Në të gjithë dimensionet është e dhunshme, që vetëm nuk mund themi nuk ka dhunë. Aty ka dhunë fizike, emocionale, psikologike, ka ofeza. Do dhe të të ndimoja me një rast. Faleminderit, të ndimoj. Video e rajave është konsideruar plagosje e letë. Është skandalon se pa tjetër, dhe Liami është dënuar sa që është dënuar këy i inceneratorve. Që imit e pamit, nuk më që ditë jo që mua. Do që mund të shojme dhe njërë, do që më temi që së të shedhushme. Pamjet e Elia Zaris në gjykat kam përshtypjen edhe duket që paktën nga pamjet duket goxha. Ani që princi dhunohet në atë video, princi dhunohet, se mua më bën shumë çudi, nuk ka lidhje fare ku qëndrojmë ne dhe në çfarë ne besojmë dhe a besojmë ne që ajo shpulla Elias e vrau shumë princin që dukej sikur princi kishte hyrë një asaj ka një gjë të rëndësishme gjatë sa është, por ajo e dhunoi fizikisht. Kjo është vërtet, por Elia ka ndër kaq shenja dhune vet. Patjetër, un po them, po flas për video tani. Mua më thuhet që kjo video s'është dhunshme. Tani si mund garantoj unë nuk mund ta imagjinoni, domethënë ushtro ka dhunë princi. Nëse dy shenja krah ka 1 milion forma për të marrë, mos të është pa mundë pikërisht, mos të bien viktime kësaj dhe ne nuk duhet bien viktime disa aspekteve. Jo, u vetëm mund të bëj viktimë për këtë rast. Po më le ta them edhe më dëgjoj. Një gafë që nuk duhet ta bëjmë është ta kufizojmë këtë si një diskutim feminizmi apo maskulinizmi. Nuk duhet ta shohim simbolikën. Jo, është dhunë.
Po dhuna është dhunë, në përgjithë të punë, sa po është gjeshëm nga simbolikë. Nuk duhet ta ketë, nuk duhet ta ketë simbolikë. Po as palët që kanë marrë njerëzit, se vëre, thua një argument pro princit, je me princin. Thua një argument pro Elias, je feminist. Nuk ka, në këtë moment po diskutojmë dy njerëz që kanë fatin e keq në pikën më të vështirë të jetës syre, të jenë persona publik dhe të jenë objekt gjykimi. Tani, ne duhet bëjmë një hap më pas. Zgjidhja e martesës është bërë në mënyrë civile, siç e dim nga të gjithë. Megjithatë, princi duke qenë fare i ndërgjegjshëm për simbolikën e veprimeve të veta, ne do të bëjmë një pyetje në këto momente. Ai e ka ditur shumë mirë se çfarë impakti publik do të kishte dalja e tij në publik me partneren e re. Pas një marrëdhënie të mbaruar. Pyetja ime është për zotin Spahia dhe për këtë tjetër që mund të flasin në emër të oborit mbretëror. A kanë indicie dhe a ka qenë ky një reagim në thonjza kundër reagim dhe hakmarrës ndaj veprimeve që mund të ketë bërë zonja Zaharia më herët. E bëri pyetjen pak të komplikuar për ta kuptuar ti. Po, e shëroi vetëm. Ti po thua, kjo video edhe gjithçka ndodhi mos është një reagim për vëxheset apo jo, një gjë më përpara se daljes publike. Pra a ka bërë diçka? Elia mund të ketë reaguar keq për lidhjen e re të princit. Jo, më përpara asaj. Tash themet e showbizit thonë që princi dhe dashura e re kanë qenë para ndaje. U them që zoti Spahia e kuptoi, ndoshta. Po mirë, na thuaj edhe ne pak më qartë. Absolutisht, domethënë çështja e procesit divorcit të princit me Elien e din pothuajse gjithë publiku. Po. Dhe asnjëherë nuk u prononcuan për detajet të rreth këtij divorci, as princi, as Elia. Dhe kjo ishte ana e dhimbshme që po ndashin, sepse pse u ndan? Pse u ndan? Dëgjoj. Pse u ndan? Ne meritonin shqiptarët një shpjegim për këtë. Por ama vetëm ta dini, se mund të mbetet te tyre pra ajo sa gjithçka tjetër kanë bërë publike tani. Në traditë. Pra pse u ndan? Mbaroi dashuria. Domethënë kjo mbaroi dashuria. Në traditën e familjeve mbretërore, mbreti nuk martohet me një bashkombëse të tij, se e konsideron motër. Dhe këtë praktikë e ndjekin të gjitha mbretërit, dhe fatmirësisht ajo periudhë e mbretërisë që ishte në Shqipëri u aplikua. Mbreti zog ka pas oferta, vajza jashtëzakonisht kohës që i plotësonin të gjitha konditat, por pra u martua për dashuri, sakrifikoi për dashuri. Jo, sepse u martua me mbretreshin Geraldin nga Austria, një kontesh, edhe ajo i dha një famë të jashtëzakonshme edhe Shqipërisë. Po, kjo është e kaluar, është histori, ne na intereson aktualiteti. Ju lutem. Pastaj këtë e ndoqi edhe mbreti Leka, që mbretëresha Suzan ka qenë nga Australia. Po. Që të jemi të sinqertë me ju dhe me publiku.